Një ditë të zezë për pluralizmin dhe Shqipërinë e ka cilësuar kreu i Partisë Demokratike, dënimin dhe arrestimin Ervin Saljanit, drejtuesit politik të PD-s në Elbasan. Në konferencën për shtyp me gazetarët, Berisha u shpreh se Saljani u arrestua me urdhër të Edi Ramës, vetëm se guxoi t'u faktonte shqiptarëve si ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj bronte vëllain e tij trafikant droge. Por kjo ishte një natë feste për vllazërin Xhafaj, vllazërin Bajraj dhe të gjitha vllazërit e mafjes dhe drogës në Shqipëri, sepse ato pan të goshtuar, pan në pranga, pan në qeli. Të riu në guximtar, deputetin e ri guximtar, që u provoj shqiptarve, se Geron Xhafa, jo vetëm, ishte i denuar në Itali për trafik ndërkombëtar droge dhe ndiqje në Venezuelë. Jo vetëm se fshihej në Vlorë, ndaj kërkimin ndërkombëtar i mbrojtur nga vllaçku i tij dhe kontrollonte lojrat e fatit. Sepse këto diheshin, por Ervin Saljani u faktoi shqiptarve nëpërmjet publikimit të regjistrimit të një gazetari të guximshëm se vllazëria Xhafa me Geronin vazhdonin trafiqet nga qarku dhe porti i Vlorës. Për Sali Berishën, burgosja Saljanit është një akt lufte dhe opozita që deri tani ka qenë në sulm do të kalojë në fazë sulmuese, duke e theksuar se protesta nuk do të ndalet deri në krijimin e qeverisë teknike. Së pari do të jetë pa diskutim protest kombëtare. Kjo ja çdo dyshimi. Së dyti, do të jetë aksion kombëtar, po përcaktohen të gjitha masat të cilat synojnë ti përgjigje në shkallë kombëtare aktit brutal të mafjes Rama Xhafa dhe fillimit të betejës sonë, e cila ishte 100% e programuar dhe planifikuar për qeveri teknike dhe zgjedhjet lira. Tani, për deputetet drejtues të Partisë Demokratike, ka vetëm një objektiv dhe moto: betej, betej dhe vetëm betej. Berisha u pyet nëse do ta zëvendësoj Ervin Saljanin si drejtues politik në Elbasan, teksa u përgjigj kështu: Deleguari i nderit në qarkun e Elbasanit do të jetë Ervin Saljani. Unë kam bindje se ky akt, se guximi i Ervin Saljanit për të mbrojtur të vërtetat dhe interesin publik të qytetarëve shqiptar, ka mirënjohjen më të thellë të qytetarëve të Elbasanit. Lideri opozitës Sali Berisha ftoi shqiptarët të bashkohen protestave të opozitës.